Përshëndetje dhe dashur nxënës të klasave të 6-ta, ja ku ritakohemi sërish bashk në një tjetër temë. Roli i bimëve në zinxhirin ushqimor. Nëse rikujtoni nga ora e shkuar, ne prezantuam zinxhirët ushqimor dhe thamë që çdo zinxhir ushqimor fillon me një bimë. Pse ato kanë një rol kaq të rëndësishëm? Përpara se të kalojmë atje, le të shikojmë pak dhe të analizojmë, të rikujtojmë së bashku pjesët e një bime. Cilat janë pjesët kryesore të një bime? Rënja, kërcelli dhe gjethja. Kuptohet që janë dhe lulja, fryti dhe fara, por janë në periudat të caktuar të ciklit jetësor të bimës. Atëre, vetë bima është shumë rëndësishme, duke qenë hallkë e parë zinxhirit ushqimor, pra piknisja e zinxhirit ushqimor, rëndësia e saj qëndron në faktin se pse ajo e prodhon vetë ushqimin. Dhe duke prodhuar vetë ushqimin për veten e saj, normalisht pra shërben dhe si ushqim për gjallësat e tjera shtazore. Ndërkohë, cili është ai proces që mundson bimës prodhimin e ushqimit? Ai proces quhet fotosintezë. Dhe ne do të themi se si kryhet procesi i fotosintezës. Bimës, për kryen e fotosintezës, i duhen tre elementë: energjia diellore, dioksidi karboni dhe ujin. Energjinë diellore bima e merr nëpërmjet rrezatimit diellor, pra është proces që ndodh vetëm ditën, fotosinteza. Ujin e thith nga rrënjët dhe kalon nëpër kërcel dhe pastaj ndalet në gjethe, ku është pikërisht procesi që kryhet fotosinteza. Kurse dioksidin e karbonit bima e merr nga ajri. Pra, procesi fotosintezës kërkon dioksid karboni, uji dhe në prani të energjisë diellore. Më pas, bima prodhon ushqim dhe nxjerr oksigjen. Procesi fotosintezës e ritheksoj ndodh në gjethe. Ndodh në disa organele të veçanta që quajnë kloroplaste, që përmbajnë një lëndë të quajtur klorofil. Nëse analizojmë një figurë që unë kam zgjedhur për juve. Në figurë, ne kemi një zinxhir ushqimor, në fakt, për të ndërtuar në formën e një piramide. Mund ta vini re? Zinxhiri ushqimor që tregon figura është pikërisht bar, antilop dhe leopard. Zinxhiri ushqimor tregon se çfarë ha çdo kafsh, por jo sasi në ushqimit. Kurse, piramida e numrave, që është kjo skema, edhe kjo gjithashtu, pa praninë e gjallësave, piramida e numrave tregon se sa organizma të çdo lloji ka në një zinxhir ushqimor. Çfarë do të thotë? Do të thotë që në qoftë se një numri të caktuar antilopash i duhet një sasi e madhe bari, atëherë një tigri i duhet një sasi e përcaktuar antilopash. Për këtë, le të bëjmë një shembull që ta kuptoni më mirë. Në qoftë se ne kemi 15 lule radhiqe, 3 lepuj dhe një dhelpër. A mundet ne që të ndërtojmë një piramidë numrash? Patjetër që po. Për këtë, duhet keni parasysh që çdo kuadrat i fletores tuaj në një flet matematike, siç e quajmë ne, çdo kuadrat i fletores të jetë një gjallësi. Pra, nëse ne flasim për 15 lule radhiqe, do duhet që të krijojmë një dritkëndësh me 15 kutia të gjatë. Tre lepuj do të thotë që mbi atë dritkëndëshin e parë të vendoset një dritkëndësh i dytë me tre kuti, dhe një dhelpër që do thotë që mbi dritkëndëshin e dytë të vendoset një i tretë me një kuti. Kështu, ju keni përfituar piramidën e numrave. Ndërkohë, skema këtu ju tregon dhe njëherë në mënyrë skematike piramidën e numrave. Pra, në bazë të piramidës do të kemi prodhuesin, pas prodhuesit në dritkëndëshin tjetër do të jetë konsumatori parë, dhe më pas do të jetë konsumatori dytë e kështu me radhë. Në raste të veçanta mund të ndodhë që piramida e numrave të jetë e përmbysur, por ne do të analizojmë në orë të tjera. Një pyetje që shtrohet shpesh është se pse numri i individëve vjen duke u zvogëluar, duke filluar nga baza
drejt kulmit të piramides. Pra nëse vin një re, është gjithmonë baza më e gjerë dhe vjen duke u zvogluar numri I tyre. Që të kuptojmë këtë pyetje, ju mund të shikoni skemën në figurën e vijim. Kemi barin, kemi antilopën, kemi dhe gepardin. Ne thamë që antilopa do një sasi shumë të madhe bari për të ushqyer. Pastaj, gepardi nuk mjaftoj vetëm me një antilopë, por do disa. Kështu që numri I tyre në fakt vjen duke u reduktuar. Por pse vjen kjo? Sepse energjia që kalohet nga një halk në halkën tjetër pasardhëse është vetëm 10% e saj, kurse pjesa tjetër humbet. Për çfarë humbet? Gjallësat e duan energjinë e tyre për kryen e proceseve jetësore. Për shembull, energjia mund të humbasi në formën e nxehtësisë, energjia mund të humbasi me anë të feçeve, si urina, djersa, apo diçka tjetër, pra energjia humbet dhe vetëm 10% e saj transmetohet në nivelin pasardhës. Për këtë arsye, gjallësës do t'i duhet, pra në qoftë se energjia harxohet nga antilopa te gepardi dhe kalohet vetëm 10% e saj, atëherë energjia ushqimit flasim gjithmonë, atëherë gepardi do t'i duhet që të konsumoj disa antilopa. Me qënë se përgjatë kësaj ore mësimore në folën për rolin e bimëve në zinxhirit ushqimor, dhe thamë që ato janë halka e parë zinxhirit ushqimor, thamë gjithashtu që procesin e fotosintezës si kryhet, kush janë kushtet për kryerjen e saj, pra faktorët që ndikojnë në fotosintezë, thamë gjithashtu çfarë ishin piramidat e numrave, si ndryshonin ato dhe përse numri I individëve pra vinte duke u zvogluar ku kalonim nga baza drejt kulmit të piramidës. Ajo që do të sugjeroja për juve është që pra duke patur rëndësinë e bimës, duke ditur rëndësinë e bimëve në zinxhirin ushqimor, ju vetë në shtëpi tuaja mund të bëni një eksperiment të thjeshtë për të hulumtuar mbi një nga faktorët që I duhet bimës për të realizuar fotosintezën, procesin e fotosintezës. Dhe çfarë mund të bëni? Mund të zgjidhni një nga këto të dyja sipas kushteve këtë doni. Pra ose mund të bëni një eksperiment për të vërtetuar faktin që bimët kanë nevojë për ujë, ose mund të kryeni një eksperiment për të vërtetuar që bimët kanë nevojë për dritë. Si mund ta bëni këtë? Bimët kanë nevojë për ujë, ju mund të merrni kujdes kur kryeni eksperimentin, duhet të keni parasysh gjithmonë që nëse doni të hulumtoni mbi një faktor, faktorët të tjerë duhet të mbajnë të pandryshuar. Pra, në qoftë se ne flasim që të hulumtojmë mbi faktin që bimët kanë nevojë për ujë, atëherë duhet të marrim dy bimë që të jenë të njëjtit lloj, mundësisht të jenë edhe në madhësi pak a shumë filiza të njëjtë. Dhe çfarë duhet bëni? Njërën ti vendosin në të njëjtin vend, pra në dritë të dyja, sepse po hulumtojmë për ujin, dhe të shikoni njërën ta ujisni, tjetrën jo. Ky ishte udhëzimi për një nga eksperimentet, ndërkohë që në rastin kur bimët kanë nevojë për dritë, mundet që ta bëni sërish, pra duke mbajtur faktorët e tjerë të pandryshuar. Në këtë rast ne nuk hulumtojmë për sasinë e ujit, kështu që ne do t'i ujisim të dyja, por me të njëjtën sasi, por ai që hulumtojmë është drita, kështu që njërin do ta mbajmë në dritë, tjetrën do ta mbajmë në errësirë. Dhe ju do të shikoni në fund të eksperimentit tuaj si ka ndryshuar bima dhe që me të vërtetë këta janë faktorë të domosdoshëm për kryerjen e procesit të fotosintezës. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në orë të tjera mësimore.